Munges kanalizimesh, infrastrukture degraduar dhe pelgjët të mbushura me ujë. Kjo është fasada që na ofron rruga e Kreshnikëve në lagje numër 14 në Shkozet. Banorët shprehen se prej vitesh në këtë rrugë nuk është vendosur nga pushtiti lokal. Madje ata thonë që gjatësinë së dimrit si pasojë shirave të dëndur dhe mungesës së kanalizimeve, shtëpitë e tyre përmbyten. A keni shqetësime në këtë rrugë ku po kalone? Kemi sa nuk ka kudhime. Aq kemi se dhe rrugë kryesore i shtrojnë këtu, nuk shtrojnë se rruga jonë aty në të dhe kjo kësi lojen. Sa vite keni që jetoni në këtë lagje? 20 vjet. Edhe kështu ka qenë. Kur bëjmë votat, vini edhe në qikë rrërë këtu e mera jo të qakuj në i kanë dhe të të pjetë edhe. Ska me pastaja, për 2 javë ikin, ne kështu jetojmë. Ne kemi ujtë brenda, se s'kam për kanalizimet. I ve u të dea, tapeta, rrugica, kuverta, se më nuk i brenda shpinë, edhe të vetësime. Të vishte u në shujtë edhe sot këtu në shpi. E kanë blokuar në neve, kanë bërë ciklatura, edhe më poshtë ashtu kanali është blokuar, që këte i lartë shtilet i të rujë në avlitime, unë nuk dalë do të për jashtë. Sot këne akëtë në dil, po të ko punët vini kërë shi, kësu si mytës, të mytët fare, vështë si ma mamë nuk ka, knetë. Kjo infrastrukturë e shkatëruar, veç lëvizjes e kalimtarve dhe automjeteve, është dhe i vetmi vënd ku fëmijët e kësaj zone qëndrojnë dhe luajnë.